Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فلندريمت ذا لفضات تتاكوين الله تمذروار فتم الله نفلندرويم ذا بريتين ديهم ذا فالي كركويم pa që jam shira bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit Profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjithata besimtar që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndërshëm vlazër besimtar, vërtet në trupin e njeriut është një copë mishi është një copë e vogël e mishit që luon një rol të rëndësishëm në jetën e çdo njeriu. Sigurisht se çdo njeri prej jush e, e kupton se është fjala për zemrën. Dhe zemra është një vend nga i cili dalin të gjitha mendimet vend që dalin i dhe vend që dalin qëlimet apo njetet e njerëzve. Dhe askush nuk din për askan se qëfar ka në zemrën e ti. Dhe zemra është interesant, ashtë sa punan me te, ashtu edhe kje zemrën. Nëse e mbush zemrën me besim dhe jeruit prej harameve, ajo është zemrë e pastërë Ajo është zemër e shëndosh. Po nëse kje besimin, por je i gjytur her pas here në harame, në gjënahe, her pas here i kalën ku fi që ti ka vendosë, Allahu i madhruar, kjo është zemër e smurë. Dhe nëse punan, njeri u mirë ka të njarë që shërohet. Po nëse nuk punan pun të mira, ka të njarë që kjo zemër do të vdesë dhe zemra e tretë është zemra e vdekur zemrë e vdekur është ajo zemër në të cilën nuk ka as një pik imani besimi aji person i cilë nuk e beson fare Allahun dhe nuk i beson të gjitha ato që i ka shpal Allahu ilart madruar në librin e ti fisnik Kur'anin aji person e ka zemrën e vdekur Nuk do të flasim na detajisht për llojet e zemrës, e as që është qëllimi Mirë po, qëllimi jon është që ta ruajm zemrën nga sulmet. Sulme këto që her pas here sulmojnë zemrën e njeriu. Dhe prej këtyre sulmeve mund të shkatërohet zemra. Andaj, dietari islam Ibni Qajim El Gjauzije, Rahimahu Allahu Ta'ala, ka thonë se, pes gjera, janë kërësore, që e shkatërojnë zemrën e besimtarit. Dhe, ju këshalut që të keni kujdes, dhe të keni parasysh këto pes gjana, sepse janë të rëndësishme, se nëse nuk i dini këto, mund të shkatëroni zemrën, mund të shkatroni zemrën edhe ti bëni zemrës pa drejtësi, pa ju pas ajo juve kur far borgji, apo pa ju pas ajo juve kur far haku. Gjerat që shkatrojnë zemrën janë pes. Dhe e para për i tyre që është shumë e rëzikshme, është ndeja e shumët me njerëz të ndryshumë njeriu që e kalon ditën edhe natën në përndajat të shumta ai ka filluar me shkatrua dhe me smur zemrën e tij sepse njeriu duke nejt me njerëz jo të mirë ai fut në zemrën e tij më së pakti më së paku frymarrjet apo ajrin apo avullin që qesin të tjerë prej gojve të tyre e fut në trupin dhe në zemrën e tij Mas pak ajo është që dëmë tënë. Mirë po, a i futë edhe ide, a i futë edhe mendime, a i futë edhe gjana tjera në zemrën e ti, të cilat i merë prej të tjerve. Andaj, nëse njeriu rrinë ditën edhe natën në përndajat të ndryshme, a i i kryon zemrës brenga, i kryon apo i formon zemrës hale, i formon probleme, shqetësime dhe prokupime të ndryshme. Në vend se të merret me punë të veta, ky fillon pastaj të merret me punë të huaja. Dhe duke nejtë me njerëz, merë dhe gjana që si takoj me i pas besimtarin zemrën e ti. Sepse e keni pa ku ri me njerëz, zhdo njeri flet për tjetërin, dhe zhdo njeri tjirë t'i bënd këqi, veç vetën e lënë të mirë. One për këto vite, sa punoj, ka kalu mbi 20 vite që merë me me thiren e popullet në fenë islame, nuk po hasi as një njeri, as njëherë nuk om hasi me thonë haqëfende, unë e jam i keq. Kejt me këmë të rish, edhe me këtat rrugëve me nejtë, edhe me këtat politikës me nejtë, edhe me hajna me nejtë, edhe me narkomana me nejtë, edhe me alkoliqarë, edhe me njështë pëmoralë shumë, krejt vetën e bojnë të mirë edhe arsetojnë veten. Tho që rë hoqë, onë në amazën se fali, me agjeru jo, ja, me dhonë jo, ja, zekatën e këto e haqë e këto si bëj, a ah, mba për zemër, vesh më në no është e zemër matë mirë, së më me gjithë se temën. Jo, Allah, si të thot që ishtu dje që të prisht e ka zemërën. Me njëherë diagnoza të skish ka e diagnostifikan me a kontrolue. Me njëherë ja e shqip diagnoza zemra jote të, të paska prish, kajtë. Me kontrështë që shtë Po me këta besimtarët me nejtë, ma këta djetë, këta se cilë e ma mirë se tjetëri. E tash ku të rështë kësi njërsh, të rënë edhe me të kësi. Ata ja nisin me të kalëzu, ty të ashtë për tirtë të për tirtë a mo vetën e pastrojnë, dhe atë unë e vetë i mirë, ti mund është me unë dikue, prej fjallëve të tyne. Mund është i mirë dikuj në në qafë me menu keqë. Mund është me menu keqë, që është po me ndonë dikush keqë për juve. Që po thëtë këta tri që jënë shukë shtotë, Tritë dhe trejat në për këta veç e kanë në i qëlimi, kanë në interesi, edhe dikush që ndranë mëra pa Edhe dikush për i stimulanë edhe për i nëzit këta trit dhe trejat që përshkojnë në për gjamia. Ata nuk e kanë qëlimin e mirë, se vërtet që këta trit dhe trejat për, për i nëzit dikush edhe për i stimulanë për më u falë, edhe me shku në për edhe me shku në punë të mara, edhe me shku me u shkollue, edhe me marë titu i shkencor, edhe me punue, për i nëzit, për i stimulanë dikush ata kanë që të keshë anë në realitet i nëzitë Allahu Gjelesha në Se kur të kalëzën, se me 12 rekate na file brenda ditës edhe natës, mune me marë një pallat në gjenet, po po shërë Zoti, nuk ka nëzitës, edhe nuk ka stimulus, edhe nuk ka pagusë më të mallë. Se shumë kush pa atë kush për pa i pagunë, për pa i pagunë qaj që i ka shumë, se na nuk kemi atë shumë, për pa i pagunë Allahu Gjelesha në Andaj, Përveç kësaj, sa të liga ka sjell edhe sjell ndaja me njerëz jo të mirë. Dhe sa dhunti edhe të mira ka largue ndaja me njerëz të mirë. Sa sprova edhe fitne ka sjell ndaja me njerëz jo të mirë dhe sa të mira e dhunti e begati i ka zhvlerësuar ndaja me njerëz jo të mirë. Sa të mira i ka bot këshia neja me njerëz jo të mirë, e sa të mira tu kanë paraqit të këshia duke ndajt me njerëz jo të mirë. Andaj shtrohet pyetja ku është epidemia e këtyre njerëzve? Ku është virusi këtyre njerëzve? Epidemia apo virusi janë vetë njerëzit. Ata që rrinë ashtu me të ndryshëm, ata vetë janë virusat apo epidemit. Dhe Mos harroni se njeriu domën më të madh që mund ja bën vetes është me humb kohën kot. Kjo është domi apo padrejtësia apo zullumi më i madh. Mirpo në ditë për ditë është kimë kuptue, nëse janë këtë botë kur të kalojsh në botën tjetër, kimë kuptue edhe kimë çortu veten. Allahu i madhruar në surën e lëfurkan, në tregon për këta që i bojnë zullon pa drejtësi vetës, dhe thot, wa mm. ja u me ja ot, wa ja u me ja ot du dhali mu ala jedejhi, wa ja kulu, ja lejteni të khatu me arrasuli e bila. A dit, zullon qari, a që i ka bo zullon pa drejtësi vetës e ti, do t'i ka fshoj duar të veta, do t'i han duar të veta, e në popullin të një hanë thajt ma shumë, edhe do të thot, ah i mirë jon, si ta kisha pasu e rrugën e profetit sallallahu aleyhi wa sallam, si kur kisha pasu rrugën e këtyne apo të atyne, po me pasu rrugën e Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Pastaj njeriu nuk nale dhe shkash, por edhe e malkon vetën, pësë është është me njerës të këqi, me njerës të cilt janë të devijuar, me njerës të cilt të, të kanë marë kohën, edhe ta kanë hum kohën edhe ka kalu kohën kot. Dhe thot njeriu at dit kur dalin para Allahut, ya ja waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. I drejtohet Zotit dhe i thot: Ah i mirë un. Ash im, sikur të mos e kisha bofi lanin mik. Sikur të mos e kisha bofi lanin shak, e shes e ata filani e aloni sa kanë dëmtue, po nuk e dikton këtë bot, po e dikton kur dhe del, para Allah, dikri bade i dhe gja e ni, vë kene shejtanu lil insani khadhula, po të regon se, thot, pasi unë e gjeta rrugën e drejt, pasi unë e gjeta rrugën e vërtet, erdhë kë filani e me largëj mua prej asaj rrugës e drejt, rrugës e vërtet, e vërtet gjalli, shejtani është ai që e humb njeriu dhe me kalimin e kohës e lën të vetmuar. Pastaj vllazën, kemi shumë njerëz që i kemi rreth nesh. Shtiren edhe paraqiten sikur na dojnë të mirën. Shtiren edhe paraqiten sikur na ne dojnë neve sikur vetveten. Disa po kalojnë në ekstrem, janë bo ekstremista. Wallahi po thot, më shumë duhet ty se veten si të thotë që shtu dhije që të rënë. Ajë që të du të i ma shumë se vetë vetën, ajë të rënë me njëherë. E disa, ma dëbutë, pa thëtë, qyshe du vetën do dhe ty, edhe kësë është të vërtit. E me thonë, ma zë vetës, du ty, ka mundësia ma, i kem një dy kategori, qa pafësha trupin e shpirtin, tem edhe në tonin pafësha, tybe nuk ka që ashtu, pa ka ashtu, ose heqë. E ka ashtu që paracitën shumë, ka shumë që paracitën, edhe na mendojmë që i kemi miq, e kemi dashamir, e kemi farefis, edhe që ka bojmë, i afrojmë ata shumë nga të vetës. Mirë po, që ka bohet? Kër të dalim para Allahot, i shohëm se ata ishin ka në armisë Sa ditën nuk ka tash hipokrizi, këtu po mujna me i bo hipokrizi një një tjetërit, mujna me mashtu një një tjetërin. Po kur dhe dalim para Allahut, po i presëm ata mishtash me kon ka one e djath, edhe armisht ka e majt, Kur po i shohim se ne që ndal në nënën tjetër, se ata kishin qenë armiqt ton, na kishin mashtrua, kishin qenë përfitues. Kishin qenë përfitues. Tash na kret trit, po dhe ju të vjetrit, mundi me pru shembuj nga jeta juaj. Kur ke qenë shkollë fillore të mesmen, atë kanë bëhe sap, jo ty be. As ty as mua, hesap s'kan bë. Edhe neva xhallore kur eshim me drezë, mas me drezë, shumë pak na kanë rruar se s'na njëfë ke kërkushë, së ke kërkushë, edhe dërës me majtë nuk dishën fort e sanë. Ndryshaj situata, kalu në vitët, tash po dojnë, pëse? Se tash po dinë, tash ke bo emën, ke mërin po shtetë, ke mërin atje, ke mërin atje, po dojnë. E pëse po dojnë tash? Pëse tash interesi? Po këtë qëfë me të po ty, me ata apo me ata, pëse? Aja është autoritativ, ose po këtë qëfë me najtë me ty, se ti ja autoritativ, të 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 me një herë e është në pyjtë interesi. Ja, ta burat e mirë, ata burat mëstimana i ka me dashtu, si me shkollë, si pa shkollë, si me pozitë, si pa pozitë, si me dje, si pa dje, si me autoritet si pa autoritet, si i pasën, si i varfën. E ka të atitë, po e shumë pak. Unë e shumë pak po shofë. Kaj të bimet që po i organizojnë, mëstimant, në Kosovë, po edhe në vendet e rajonit, nëse shkanë aty, 99% i shetë një rangut. Ja i shetë hoxalarë, ja ishe haqjiler, ja ishe pasunika, ja ishe qeveritar, ja ku Ku janë fukaraja? Ku janë ata të malit? Më falim, se s'po du me në shmu, po që jetojnë për fshatna malore. Ku janë ata që shkojnë me apinga? Ku janë ata pa kravata? Ku janë ata pa robat shtrejta? Allah e hojë, se kemi thirë. Pëse s'pojnë thirë? Mosul në të sofer, në të tavolin, në të mezlisë, ku thirrën të pasurit edhe lehen dvarf, të varfnit ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiç mos i shka. Se edhe ty të ka thirr për një interes që të ka thirrë, që të ka dashur me zemër. Andaj vllazën do të shohim gjendjen e njëri tjetrit, çështë do të takohemi te Allahu në ditë. Dhe po thot Allahu xhalla shanuhu po e tregon gjendje po thot el ehilla u yawma idhin ba'dhum li ba'd adu illa al muttaqin e atë ja, ditë shokt e ngusht që kanë qenë këtë bot do të jenë armisht të njeri tjetët përveç atyre që ishin të devatsh do të të krejt jemi armisht njëni tjetët përveç atyre të cilë të jenë të devatshëm përveç atyre që jenë takua përveç atyre që ja kanë frikën Allah subhanahu wa ta'ala se krejt tjertë janë armisht njëni tjetët krejt tirt e kanë pas me interes. Andaj ndaja me njerëz të kthill, edhe humbja e kohës shumë është njëra prej gjërave që ta shkatërron zemrën. Shkatërruesi dyt i zemrës është udhtimi në për lumin apo detin e shpresës. Qëka do të thëtë kjo? Me jetu njëri, apo gjasht ishin që kishin komentuar ëndra. Në hoz bashkohor po e thot në libër. Ndërsa tash po thot njaft me çindra komentues të ëndrave. Pse? Thot se jemi ymeti i xhumit, vetë po flejna dhe vetë ëndra po shohum. Se ata si punojnë mirë. Vallai kur të bjem me flajt, më nuk i bje për ëndra se e ka më shumë nesër në 4:30 me falsa bajin. E mas 4:30 që të vje pesë që ka më dalë në punë, e ka më dalë atje, e ka më dalë atje. Mirë po na hapi edhe rre edhe flaj ditën, flaj natën, vallahi 19 natës do me të mush barkun plot pasul, e pite, e flija ku ta diunë, e omelcina vallahi të natën bre diçka do ëndra, do çeshme, do ujë, do diçka. Po normal se të ka rrok etja çumë ra shishën edhe pe aty, ose me rrecuslën shtinë sikur fëmia aty. O vlazën do të mos zhuo mos timan prej xhumit me u largu prej anijes të shpresës të mytit. Se vallahi mirë kanë thon baballar ky i myti na myti. Edhe shumë tri edhe tre i myti i myti. Pastaj shkatrrusi i tret është që ta shkatro zemrën, është me u lidh ngusht, me u lidh shumë ngusht me dikën tjetër përveç se me Allahun. Se dikush i ka lidh raportet mirë me dikën që thotë, "Ky thotë për mua jetën e jep." Ja. Ky për mua kështu ne për këtë kështu. O mos ashtu, mos. Lidhi me ato që janë alt, që s'ka nevojë me dhon jetën hiç, vetë i thot bano edhe bëhet. Lidhi fund me Allahun xhaleshahu. Se me bë me ulidh shumë me dikon, runa Zot mundesh me kaluën shirk, sikur na në kohë të luftës na rroku tuta për vëlla, na trima kaj ti shumë kon, po zdin luftat diçka po tut se kështu jem trima Vallahi që tash ti kajt me kallosha me tenka hypun çto, a më me bë na sulmu me na ard pe iknena pe anena, Jam si ju ka Shqipnia, ka Macedonija, se qashtu tërjeke taktike e ku ta dyune. Në kone luftes, vallahi, subhana Allah, njerëz edhe me namaz, e kish hup lidhin me Zotin. O Moskovë, shisht ta më na pështu, na thej ke fara po na hup. Po s'mon marra të pështen a i, po të pështen marra Allah, sa i s'ma ka dhove shpijetin marra. E tash valla nani mu na pshtu, jas na pshtu valla se një 11000, 12000 po han dhe. 1800 as e është na çau dim hala. Edhe në Bosnë jo nimun, vesh një 220000 fshiti faraoni Milošević. Edhe në Palestinë po jo mund që 50 vjet veç me me mira i fshiti që futi. Edhe atje, edhe atje, edhe atje, edhe atje. Pra mos e lidh me këta, me ata, po lidh me Allahun. Lidh me atë super fuqi, se këto s'janë super fuqi, këto janë fuqi të vogla. Andaj vllazën me u lidh me njerëz, aq fort e me lëm Allahun, është në rrezik me ran shirk, me i bë zotit shok, me i bë zotit rival, se me dash dikon çasto do është dikën që është dhe më lidh është rivalitet me zotit edhe atë personi që don ti. Në hoj i ri, i ri po thon i ri sa i gati 60 vjet, tash që po udhëheq Këtë opozitën ri, Allahu e shpërbleft, e kum njoftë, kumë najtë, kumë hongër bukë shpitina, në Riyad, në Sheikh Adnan Arur e kishton thonë ditë para një dy tre javë në thonjë të madhe në për media. kishton, o oh, populli i Siris. Mos um shtetni në Arabt dhe ndihme në Arabve se Arabt kanë vdek. Mos kërkoni ndihmë për tyne se Arabt kanë vdek. E me kërku ndihmë për të vdek në me o shirk. Të më thon, me thonë me kërku ndihmë për të vdek me lindim, kjo është shirk. Kjo është që të qëtë pëjfeje. Andaj dhe jo, Asa fshtet në njëri tjetrin e më i kërkuam u lidha shumë se po ka përcënë runa zot kufinë e po delin shirk. Fshtetnu edhe lidhnu me Allahun subhanahu wa taala. Pastaj shkatrrusi i katërt prej shkatrrusve të zemrës. Edhe kjo e don shtani tani tem këtë në veti se jemi një popull që kemi shtat katërtën shumë është ushqimi. Pra shkatrrusi i katërt, ta shkatrrosh zemrën është ushqimi. Pra, Edhe s'po më jasmi anis më sepse po rushime o vllazën apo shem në morë njerëzit edhe libra po shkruajnë. Do gra plaka po i shoh, librat i kanë bë, edhe nuk po xhinën gjithkund po shiten me një herë. Jan punsu njerëzit, jan punsu njerëzit për punë të ushqimit. Edhe shkolla po kryejnë për me bëu ushqime me hëngër me pi. Vallahi sikur na, që po ham kështu me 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 libra, apo me recepta bashkohore, si kur baba allar të gjështë e tonë, kena me vdek. Vëllaj, si kur ata, si kur na barkë, kur të qelë këtu, kur të këshurë balku, ma poshtë kërthiza që kaqë. As për ta qëtë atë e ki mish bifteku, e ki ramsteku, e ki kështu, e ki ashtu. As për ta qëtë e ki longun edhe specin. Kajtë në regullë është. Kajtë që gjithë mirë jemi, alhamdulillah. Edhe shë që që ka bo, mi apo borë kënë njën se që po hanë ma ishin tërpnu para njën tjetër ushqimi tepër ta të vdes apo ta shkatron zemrën. Andaj duhet të pas kujdes se nuk kemi kohë shumë, duhet të pas kujdes me urujt për ushqimeve të tepërta, të, me ngron, me ngron aq sa kemi nevojë. Për me mbijetue. E jo ja për me sakatu veten. Krejt, krejt ne edhe ju, po kemi probleme mbi Shumica kanë probleme mbi peshën. ka ka mali gërmis në nxjesh. Plët, tri treja, pleshe plaka, Pse mbi pesha, ecë, ecë, ecë. Po pëse mërë pe, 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 pe maltreton vetën, mos ha shumë edhe krytë muhabeti, që e ti e zhjith problemin shpitone, mi po sa të mujnë hanë, e sa të mujnë pinë, edhe së nalën eqë, e ta është valaj mbi pesha, mbi pesha, po nalën mbi peshen. Për ata ka thonë Rasulullah sallallahu alai sallam, Njeriu nuk e mbush ndë një ma keqë se sa so që e mbush barkun e ti. Do ti mjafton të njeriu që të hanë disa kafshata që të ambam trupin e ti. E nëse do të njeri patjetër me hongër pak ma shumë, atëre le të ban një balansim në barkun e ti. Një të tretën, t'a mbush me ushqim. Një të tretën, t'a mbush me uj, sa të Resulullah s.a.s. Një të tretën, thot, me qka me mush? Me ajrë, me ajrë, se e keni po do të hongër për nëzinet frima, më shenë kitë tonë, veç kur po qëtë, po qëtë buk, po qëtë ujë, po qëtë soka, pse e ka muj, se ka lonit të tretën për ajrë, si funksionan ajri, heq. E sa bashmet më shudë dikosh anena e knena, le e një të tretën me ajrë, funksionan mirë, elhamdullah, edhe kime jetu e, në ta pashku e zote edhe 200 vjetë kime rënurë, sa shkur farë problemi. Nuhi a.s. më mriti një mishin, asë nuk ka hangër që si sen, asë s'ka pravu, asë që si omelsin, edhe shumë mirë ka jetu. Dhe shkatë rusti i pest, i, i, i zemrës, është gjumi i tepërt. Edhe gjumi është temë vetë as që do të na na veç, inshallah nuk jemi populli i gjumit. Inshallah nuk jemi umeti i gjumit sepse na myti i gjumi. E gjumin lesi puna e bie shejtani e ushqimi, po për po na bën edhe pushteti. Tho diku sepse pushteti, pse ti ka dhon 150 ditë në pushim me anavitit ti që punon në sektorin publik shtunë e dilla të spoj kontestojmë, tash na jëm të festu festa që si mon as Arabia, as Vatikani, as Anglia, as Amerika, as Kërkosh. 20 e so shtetet Evropës nuk e mojnë festën e nënë mojtë, që është po thonë dita Evropës, e na e ndës kemi hi në Evropë, do të hymë këto dhe pasë më të njëzët e funit, e na për ja u festojmë atyne. Mas ja festojmë atyne të festat, se a i vetës po e manë, e këto e të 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 Po dojnë me i lidhë festat, ashtë me cilu festat, shtunën, të hanën pushim. E qa u lidhë kjo? Jo se e shtunja ka qenë ditë festë, po s'moj të me shvidzu. Po e shvidzu në pushim e shumë na. Ja, ja, dojnë me lidhë ashtë, e shtunë e dille hanë. Po me cilu njëtë mërkurën, të martë, hajtë për bojnë punë, edhe ato e lidhë, të në jajtë e premë, të hajtë e lidhë dhe, dhe të shkojnë që shtu. Na i kanë bo dhe thmit pasiva. Thmija tonë, thmija tonë, Kur ka fest, a lidhet babë me diqka? Në a lidhet festa me diqka? Në mëre këjtëm shkollën edhe të shtunëve keshëm, edhe ka gjashtë ora kujtë disa, edhe në medrezës që ashtu, nën stëp, ase diskutojshëm me lidhe, me shlidhe, kajtë problemi është me mujtë dy bajrama, që të duje kena pas problem, kajtë ju e dini. Për tjërat, kërkosh më rëska vetë. Andaj vlazën jemi shteti ma i ri, e ma i varfën, e ma i mrapametën në Evropë, na dohet me, push, me punu mas shumë Në edhe shtunë me bo ditë pune, e dilën me lënë përshë. Inshallah, shala Zotë Gjeleshanu hu në ndihman, në udhëzën edhe në forëcën. Këto pes gjana i shala Allahu në i largën edhe zemra tunë i shala në imbrunë në në shkatërën. E kulu kavli hadha, wa astagfirullahi li valekum, wa lisairi lë min këli dhëmbë, fa astagfiruhu, inna hu hu al Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وصلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين Vlazen, vetëm një informim të shkurëtër, ata që jenë të interesuar, ma shumë e kam për këta që jenë gjemati, gjamisë dhe të lagjes, na kemi fillu prejave kaluar me derse, me kshila, me mësime, këtu në gjami, ditën e shtune, mas namazit të akshamit. Këtë jave kemi ligeratën e dytë, është ligeratë e radhës, kultura apo edukata e besimtarit në gjami. Edhe kush ka mundësi edhe ko, edhe ka kohën halal, se kejtëve si ja mundësa, zoti me marë pjesën e për derse, po e ki kohën halal, eja a këtu 3-4 minuta mësë zbashku me mu diqka ose shkat te teatri hoj, më sa me të diçka. Se dikush po shprehet gabimisht dhe këto do të më hiq me, me fjalorit. Po atë hajde shkojmë te mulla filani ose të hoj filani, bëni haram ja 3-4 minuta shkojnë në gojë na dersë. Çi bëni haram? Bëni halal mëre se harami nuk shkan mëre në dersë. Hajde bëni haram një minut, a një ja 3-4 minuta ja, shkojmë në gojë në dersë aty. Jo, bëni halal se për haram pe di, për haram si vjen diçje ka haram atko. Unë tash po ju kuptoj edhe juve se jeni në zarr për shtinë serialeve, edhe ja keni nis me mësues gjut, nëre spanjollishtën ato ato, tash i keni turqishtën, edhe këtë që çilluesi të serialen 8, 9, 10, tash edhe ju trit me sport. Ja keni mësy me hi në Evropë vetëm me sport. Edhe ju e keni shtisë po keni loja, po lani ka pak ato mongut se ato vesh ja u knoshin epshin, pasionin, ndërsa derse të fjalët e Allahut, fjalët e Resulullah sallallahu ja knoshin shpirtin. E shpirti në knoshin e tetë se an me Kur'an, vesh me, me fjalët Allahut te bareku الله يشمل بني الصلاة سلام على في صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وايتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله